Në mesin e historive të pejgamberëve ka një histori që prek thellë në zemër që ka përjetuar dhimbje, sprova dhe humbje. Është historia e Ejubit alayhis salam, njeriu që u godit në trup, në pasuri, në familje, por kurrë nuk u dobësua në besim. Ai ishte simboli i durimit të palëkundur, i lutjes së heshtur dhe i shpresës që nuk shuhet kurrë. Kur të gjithë e lanë, Allahu nuk e harroi. Dhe kur sprovat e rënda i pushtuan jetën, ai nuk tha asnjë fjalë pakënaqësie, por vetëm ngriti duart dhe me butësinë e tij iu drejtua Allahut subhanahu wa taala. Historia e Ejubit është dritë për ata që janë në errësirë, është forcë për ata që ndjehen të thyer dhe është kujtesë se pas çdo durimi vjen shpërblimi i madh nga Allahu i Lartmadhëruar. Ejubi alayhis salam një shembull madhështor për neve. Një njeri që ishte i përzgjedhur si pejgamber nga Allahu subhanahu wa taala. Për dallim nga pejgamberët e tjerë, Allahu e përzgjodhi që ky me qenë i sëmurë. Me një sëmundje shumë të rëndë. Si rezultat i kësaj sëmundje hupi gjithçka. E hupi familjen, i hupi fëmijët, e hupi pasurinë, hupi çdo gjë që kishte në jetën e tina. Deri në një moment kur sëmundja e tij u rrit aq shumë, derisa edhe insektet filluan me hongër trupin e tij. Mirëpo asnjëherë nuk ndroi gjendja e tij përballë Allahut subhanahu wa taala. E vetmja lutje që ai e bëri vazhdimisht ishte o Allah, të lutem gjithë trupin merre, vetëm ma lejo që gjuha jeme të përmend ty o Allah. Këto e du unë prej teje o Allah. Mos ma merr dhe gjuhën për me të përmend. Ela bi dhikrillahi tatmainnul qulub, me përmendjen e Allahut mbushen zemrat, qetësohen zemrat, largon boshllëkun që e ki. Përmendja e Allahut është ajo që neve na bën me jetu, është ajër për zemrat tona. Andaj edhe Ejubi alayhis salam këto e kërkoi nga Allahu pavarësisht çfarë problematike kishte me shëndetin. Domethonë një problematikë aq e madhe sa nuk kishte as forcën që me i largu insektet që ja hajshin trupin e tij vazhdimisht. Derisa erdh një moment që duaja e tij i çau gjithë qiejt. Ishte një moment përulësie, ishte një moment, një caktim që duhej të vinte në momentin e caktum, në vendin e caktum. Edhe Ejubi a.s. sikurse gjithë pejgamberët, pasi u pajtu me ato që Allahu i ka godit, i thanë Allahut, o Allah, mu më ka godit kjo gjendje, këtë gjendje që e kom, kjo smundje, gjitha i kom hup, o Allah. Mirëpo, Ente erhamur rahimin, ti je më i mëshirshmi mëshiruesve. Ja Allah. Krejt kjo gjendje, krejt këto sprova, krejt këto problematika, gjithçka në jetën e tij që kishte më shtrejtën i ka humbë me përjashtim të gruas që i ka ndejt afër. Dhe i erdhi dhe pleqnia, gjitha i humbën vitet, i humbi pasuria, i humbën fëmijët, i humbën shoqëria, gjithçka kishte në jetën e tij me vlerë i humbi. Mirëpo asnjëherë nuk e humbi Allahun subhanahu wa taala. Dhe asnjëherë nuk i tha Allahut, o Allah, po pse mu më ki zgjedh për pejgamber për me qenë i shtrirë, Me kalu gjithë këto vite unë mos me dalë me thirrë njerëz në besim. Asnjëherë nuk ndodhi kjo. Sepse m'u pajtu me Allahun subhanahu wa taala është m'iu nënshtru Allahut. E kur i nënshtrohesh Allahut, atëherë ka disa gjëra që ju i urreni porse janë hajr për juve. Dhe ka disa gjëra që ju i doni mirë, po janë sherr për juve, ndërsa Allahu e din e ju nuk e dini. Dhe kjo lutje që e bëri Ejubi alayhis salam u bë shkak që Allahu subhanahu wa taala ia kthej rininë edhe Ejubit alayhis salam edhe gruas së tij. Ia kthej pasurinë, i jepi evlad dhe ia mundësoi me jetu si pejgamber pas gjithë atyre viteve nën sëmundje, nën vështirësi, nën problematika. Andaj te Allahu subhanahu wa taala ndrohet gjendja. Wa tilkel ayyamu nudawiluha bayna an-nas. Këto ditë kena me rrotullu dhe me kthy te njerëzit, se sot ke sëmundje, nesër shërohesh, sot je i varfër, nesër pasurohesh, Sot je në një pozitë shumë të keqe e të ulët, nesër Allahu të kthjell dhe të qet në pozitë të lartë, mirëpo ato çka Allahu e don prej neve, është m'u pajtu me ato që Allahu e ka përzgjedh për neve.